Televizioni Pronia ka mbledhur figurat më të famshme e më të dashura për të gjithë publikun e secili me emision më atraktiv se tjetri. Ata shkryeziu me formatin televiziv Music Play. Gili me spektaklin e muzikës Gili Xixa Show. Teuta Krasniqi me kuizin e dijes The Game. Gjevdet Jashari vjen me duelin familjar. Enes Ujkani vjen me fenomenin e super sfidës. Omer e Gjepi me Junior Super Sfida. Lorian Halili në emisionin Real. Në tërfetiu me kuizin e dijes për fëmi, Gjeniu. Djelza Kolgeci me emisionin Unë Jam Magjia. Përshëndetje, është ora 18:45. Pronje u bë shumë shpejt televizioni më i dashur për publikun dhe ka arritur të renditet ndër televizionet më të shikuara në vend. Televizioni Pronje, shtëpia e lumturisë. Home of Entertainment. Pronje ju informon duke ju argëtuar nga vendi dhe bota. Lyra Gashi me VIP News Exclusive. Arta Veçiri me Galileo. Top 10 dhe Top 20 vjen nga Erdorisa Kçiku. Glory nga Era. Moti me Elsa Tolaj. Sporti nga Robena. Morena Dyli sjell ruletin e jetës. Nektari nga Ermir Hoxha. Old Cast nga Belul Shala. Televizioni Pronje tani e ka plotësuar skemën programore me 6 serialet më të dashura për fëmijë, të cilët do të transmetohen çdo ditë. Fëmijë të dashur, Pronje nuk ju ka harruar. Do t'ju sjell knatësi pafund e çdo ditë me filmat më të preferuar. Televizioni Pronje ka sjell në ekran 3 super seriale që kanë arritur një shikueshmëri të lartë, kudo që janë shfaqur në më shumë se 50 shtete të botës. Nga regjisorë më të suksesshëm, si Steven Spielberg, me një mega realizim si çdin vetëm Hollywoodi, aksione e drama shumë interesante. Serial që ka arritur një shikueshmëri të lartë kudo që është shfaqur me një temë familjare, dashuria e vërtetë. Dimër i ftohtë, por skema programore e Pronje do t'ju sjellë atmosferë të nxehtë në ekran. Pronje Home of Cinema sjell në ekran filmat blockbuster, aksion, dram, fantazi e dashuri. E të gjithë filmat janë përzgjedhur vetëm që shikuesve t'ju sjellim një atmosferë kinemaje në shtëpi. Pro One, Home of Cinema.